Ose bëj ka shpreu rezerva për ligjin e ri të qeveris për dëm shpërblimin e ishte për ndjekurve politik, eftuar të jap koment mbi ndryshimet ligjore, ose bëj e ngre shqetësimin për mungesën e faturës financiare të ligjit, i cili pritet të miratohet brenda këti sesioni parlamentar. Në komentet e saj, prezenca thosë është e shqetsuar se tabela e parë, numri ishte për ndjekurve politik të gjallë që përfitojnë nga ndryshimi i ligjit, si dhe parashikimi financiar, nuk është mjaftueshëm e qartë rreth efekteve financiar të projekt ligjit. Kategoritë në këtë tabel nuk reflektojnë kategoritë e përcaktuara në ligj, duke bërë të pamundur vlerësimin e plotë të efekteve financiare të ligjit. Nisur nga kjo, prezenca rekomandon që kjo tabel të ndryshohet. Ndërkohë, projekt ligju miratua vetëm me votat e majorancës në Komisionin e Ligjeve, pasi opozita ka bojkotuar kuvendin. Megjithatë, rolin e opozitarit e luajti deputeti Pandeli Majko. Para votimit, ai kërkoi nga qeveria që të mos heqë dorë nga dialogu me ishtë burgosurit politik. Sigurisht duhet një dialog në vazhdim me këta njerëz, pasi ne akoma i shohim tek hyrja e parlamentit që protestojnë. Që do të thotë dialogu me ta duhet mbajtur në mënyrë permanente. Sipas ligjit të ri, prioritet për të marrë dëm shpërblimin kanë ishte dënuarat politike femra dhe ata që janë gjallë.